Kreu i opozitës Ali Berishe ka zgjedhur që t'i bashkohet festimeve në Elbasan, që është edhe qyteti simbol i festimit të ditës së verës. Gjatë vizitës së tij në Elbasan, Berishe u bëri thirrje qytetarëve që të votojnë Luciano Boçin si kryetar bashkie. Qytetarët e Elbasanit do të kenë mbështesin me besim të madh për qytetar të parë, një intelektual të shquar, një qytetar shembullor, por dhe një politikan të mirë njohur, Luciano Boçin. Kreu i demokrateve tha se Elbasani është qyteti i vetëm që e ruajti me skepticizëm këtë festë që është simboli ndryshimit dhe lulëzimit të stinës. Pelegrim nga mbarë Shqipëria. Në këtë kontekst, Elbasani sot është dhe kryeqyteti i pelegrinazhit kombëtar.